Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Fus një këmbët në këtë përbëri një herë në javë, ja që për mrekulie do të ndodhë me trupin tuaj. Uthula e molës përmban një sërë përbërë si aktiv, të cilët shkaterojnë bakteret dhe mikrobet dhe përjedoj edhe njësër probleme shëndetësore. Uthulla eliminon aromat e rënda, kuron infekcionet, zbut lëkurën, përmjërson shëndetin e flokëve, lufton zboktin dhe shumë e shumë, dhe ka njësër metodash për dorimi. Në rrasë se keni kalën në këmpë, mund t'i fusni ato në një enë me ujë, ku të ketë sasit e njëta ujë të vakët dhe uthull molle për 25 minuta. Më pas me anë të një lime për këmbët, fërkoni dhe do të shihni, se nuk do të ketë asë një shenjë. Një mënyrë të tjilë mund të apërdor një njëherë në javë dhe këmbëtuaja, do të jenë gjithë shëndet dhe shkëlqim. Dërë të tjera shumë persona e përdorin u thullën e mëllës për të luftuar kolesterolin e lartë, problemet kardiake diabetin dhe njësër problemesht të tjera. Po ashtu kjo uthull përdoret edhe për dezinfektim dhe pastrim. Uthulla është një element që mund të gjendit ku do. Kur është fjalla për këmbët, është reguar nëse uthulla ndimon në zidhjën e disa problemeve, si aromat e pakonshme, këmba atleti dhe shumë të tepër. Vetita e cidit të uthullës mdimojnë për të zbutur lukurat në thatë të këmbëve, duke zhidhur problemin e këmbëve të plasaritura. Uthulla ofron shumë përfitimet të mrekullueshme, thjesht duke e përdorur atë njëherë në javë në këmbë. Ndo se era e saj nuk mund të tërhejsh shumë, funksionon me të vërtet dhe dëshmi të shumë njërsve e konfirmojnë atë. Vetëm mos të arroni së kjo produkt do t'ju undimoj të eliminoni bakterë dhe mikrobet të cilat gjendë në bolok në këmbëtua ja. U ashtu së të shumë njërës dhe din mund të përdoret për të luftuar problemet të frimarjes, të tretjes dhe madje dhe të humbjes në pesh. Ndërmjet përdorimeve të tjera të uthullës thullës në mund të kujtojmë disa. Në andimon të luftojmë së bokëthin, lehtësojnë dimbje në fytit, eliminon në erërat e këqia të shtëpison dhe zvogëlon në erën e keqet të këpucve. Por ne do të flasnim për një dush këmbësh me uthull molle. Sigurisht që tashmë kini dëgjuar për këto teknik dhe për përparsi që s'jel. Varsisht se si e përdorim atë, rezultatet mund të jenë të mrekulueshme. Dushi i këmbëve me u thulmole duhet të bëhet me ujtë ngrotë dhe gjëja më e mirë është që nëse ne preferojmë, ne mund të shtoj merësa ose madje edhe kripëra aromatike. Disa rezultate janë të jarëzakonshme, ju do të vini re se si këmbë të uaja bëhen më të buta, dit pas dite dhe të qara do të shduken dhe do të largohet edhe aroma e pakonshme tipike e këmbëve. Grohe një ujnë për 5-10-8-10 gradë, vendosën i këto ujnë në një enë dhe zhytë një këmbë tuaja, duke shtuar edhe një gotë u thumolle. Nëse preferoni, ju mund të shtoni disa pika, vaj esenciali vandoje, për të përmjërsuar erën dhe për të stimuluar gjumin. Lëri një këmbë të zhytura për 5-10 minuta, ju nuk do të shgënjeni. Uthula e molës është një ndër ato produkte që u di bërste, që nuk duhet të mungoj kur në guzhinën tuaj. Edhe pse përdërimet e saj duke se te kajlojnë hapsirë gatimit dhe shijimit. E pasur me kalcium, magnez, potas, flour, fosfor, vitamina A, B1, B2, B6, C, E, acid acetik, pektin, beta-karotenet të tjerë Ky produkt është pa diskutim një depo vlera shushqyese, që duhet të përdor një her pasere në ritualin e përkujdesës së fityrës dhe trupit. Këtu po ju stilim një përdorim të uthu së molës, që ndoshta nuk e keni dërgjuar ose praktikuar më parë. Si që dini, këmbët janë pjesa më ekspozuar gjatë verës. Shapkat me kish dhe sandalet janë shumë komode dhe kjo është e vërtet, por ato ekspozojnë këmbën dhe i plurit dhe rezeve të djelit. Këtu do t'ju propozojmë që të fut një këmbët në njen me uthull molle për 30 minuta dhe rezultate do ju habisin. Lufton mykun e këmbës dhe thonjë të zverdhur. Uthëla e molës ka në përmbajtjën e saj acid acetik i cili ka veti antibakteriale dhe anti-inflamatore të cilat eliminojnë mikroorganismat që shkaktojnë problemet të përmëndura. Në një enë, shtoni dy filgjan kafeje uthull molle dhe ujtë të vakët dhe e lini këmbëta të brënda për 30 minuta. Këve prim duhet për 3 herë në javë. Eliminon lythat e këmbëve. Lythat e këmbës ndryshojnë nga ato të duarve. Ato janë masa lëkure e vdekur të cilat shfaqen kryesisht gjatë gjithë gjatësisë së shputës. Shtoni ujë dhe uthull thumolle në një legen dhe lini këmbët të pushojnë për 30 minuta. Më pas, thani me peshqir dhe fërkoni pjesën e lythave me to pambukut të njomur me uthull. Që të son kruarit e këmbëve dhe neutralizon njëre në keqet të tyre. Kruajtjet në këmbë shkaktojnë si pasoj e që regullimit të pehashit të lukurës të saj, apo si pasoj e rritis të baktereve në këtë pjesë të trupit. Ndish një këtë praktik dhe do të shpëtoni nga kjo problem, është një praktik shumë efektive edhe për të eliminuar erën e keqet të këmbëve, si pasoj e përdorimit të këpucëve jo komode, materialeve të papërstachme dhe djerësitjes të tepërt japë se duhet të zhys një këmbët në uthull molle. Uthulla e mollës është njërë për vetit e saj anti-inflamatore dhe nëse keni dhimbje këmbësh, fryërja apo ëngtje, ajo që duhet të bëni është të zhys një këmbët në një legen me uthull molle. Raporti duhet të jetë një me dy, uthull uj, dhe në këtë përstiri t'imba një këmbët për 20 dhe i në 30 minuta. Largon në erën e pakënçme. Në një legen me uj, hit një sot buke dhe u thumolle dhe zhyti një këmbët për 30 minuta. Pas ti ti keni shpëllar këmbët, do t'i ndjeni të freskëta. këta. Trajton infekcionet fungale. Thjesht përzini gjusmë në një filgjani u thumolle me 2 luk krip dhe shtoni në një legen me uj të ngrot. Zhyti një këmbët në të për 10 minuta që do ditë. Kjo përstiri do të vrast bakteret që mund të shumohen në lukurën e këmbëve tuaja dhe do të trajtoj problemet me mykun e thonjve. Trajton lukurën e thad, një mënyr për të rigeneruar lukurën e këmbëve, është të zhysni në një legen me ujtë ngrot, ku keni trajtuar një filgjan me uthull mollë. Mund të trajtoj kalot, natura acidike e uthullës e mollës mund të trajtoj problemet me lëkurën si kalot apo mykun. Mund të zhys një këmbët në një legen me uthull molle të bardh, ose të lag një një copë me uthull molle dhe të avendos një mbi kalo dhe të linja ty për gjatë gjithë natës. Uthullë e mollës gjithashtu është efektive për trajtimin e problemeve shëndetsore, por edhe mund të përdoret për pastrim shtëpijak, Një nga ato infekcione që mund të trajtohen me uthull molle, janë ato të kërpudhave të këmbëve, por edhe të thonjve. Dërzitet më të mira nëse keni dhimbje thoj të dhimshme, mund të jetë zhytja e këmbëve në uthull molle. Për të pak të në 10 dhe në 30 minuta në dit, për rreth një muaj, dhe sa të largohet i gjithë infekcioni në lëkurë. Nëse u thula ju shkakton një ndjestit të pakënçme, mund të aholoni atë me pakuj. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palemin deri që e pat video ton. tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj